Jam në biznesin e real estate, po ky tregu i Tiranës ka qesh. Ky është pak, jemi pak të kufizuar në lidhje me pjesën e tregut. Nuk mund të ecim dot më tepër. Në qoftë se ti e ke këtë mentalitet, do të thotë që tu nuk mund të kesh dot rritje. Në I Love My Business dhe se ram shumë mirë, pjesën që në qoftë se ti ke real estate, edhe ke një kompani e cila shet shumë, konverton shumë edhe bën transakcione shumë, atëhere është një mundësi shumë e mirë që ti të kalosh në një nivel tjetër. Ti mos mjaftohesh me kaq shitje shumë, me kaq rritje shumë, por mundet që të shkosh më lartë.